Dion Ahmeti prezanton projektin Doku.im. Përshëndetje, unë jam Dion Ahmeti, jetoj në Prishtinë, jam student si teknik i radiologjisë. Ideja ime është një inovacion i ri i cili do të lehtësoj jetën e shumë njerëzve dhe besoj se do të jetë ideja fituese e këtij edicioni. Përshëndetje. Përshëndetje Dion, mirë se erdhe. Faleminderit. Koha për prezantim është 3 minuta dhe mund të filloni tani. Në rregull. Atër sot unë du mjë prezentu para jush një aplikacion e cilë do lecoj jetën jo vetëm të Kosovorve për gjithë njerëzimit. Aplikacionit gotë bëjmë me shëndetësin. Kjo aplikacion do të realizoj takime me onë të doktorit jo vetëm në Kosovë, në Balkan, për në gjithë të gjithë Europën, por gjithashtu jo vetëm në Europë dhe në pjesët e tjera të globit. Duke por se Kosovë është duke antarësua në bashkimin Evropian dhe të kemet më të letë takimin me doktor jashtë vendit, gjithashtu dhe shërimi pacientve do të jetë më të letë. Kjo aplikacion do të ketë tri pjesë kryesore. Pjesa e parë do të jetë realizimi takimit me pacientin dhe doktorin. Pjesa tjetër do jetë pjesa virtuale nëpërmjet pacientit dhe doktorit, ku ti do të jesh i lirë të caktosh një termin, ku mund të flasësh me doktorin dhe të konsultohesh. Nëse ti je në pushim dhe nuk mund të konsultohesh dhe ke rrezik për sa i përket shëndetit, gjithashtu ndihesh i sëmurë, mund të kontaktosh doktorin me anë të një video call dhe të flasësh me të, ku ai do mund të caktojë gjitha parametrat që mendon që janë të ligjshme në atë kohë, për ty që të lehtësohet sa më lehtë udhëtimi që ti mundesh me pas. Gjithashtu pjesa e tretë, që unë konsideroj si pjesën më të rëndësishme, është se dhëna tua do të ruhen në këtë aplikacion. Ky aplikacion qëllim ka që të gjitha dhënat e kosovarëve, cilat janë duke u humbur ndër vite, do mund të ruhen. Nëse unë ose dikush i familjes tem do të sëmuret në të ardhmen, unë do kem mundësi të kem informacionet për sa i përket pjesës vjetore, për sëmundjet që ka pasur, gjithashtu ekzaminimin që ka kryer doktori, fotografimet dhe incizimet që kanë mundur të kryen dhe të jetë sa më e lehtë diagnostifikimi për të ardhmen e pacientit. Ky aplikacion është i paraqitur në forma financiare, gjithashtu është biseduar edhe me kompani të ndryshme, ku me anë të atyre kompanive ne kemi parë të arsyeshme që ka aplikacion duhet të fillojë dhe të startojë deri në vitin e ardhshëm. Ato kompani kanë qenë mjaft të interesuara dhe gjithashtu gjithë këto spitale dhe poliklinika të ndryshme, jo vetëm në Kosovë, por jo vetëm në Gadishullin Ballkanik, por në gjithë Evropën, duke kontaktuar unë vetë, kam shprehur interesimin që të kontaktohem me to. Dhe kemi biseduar dhe kemi parë se kjo aplikacion duhet të startojë sa më shpejt, për shkak se është i vetmi i cili do të çarkullojë në Gadishullin Ballkanik dhe në Europë. Faleminderit shumë. A mendon që një aplikacion i tillë nuk ekziston? Ky aplikacion nuk ekziston në Gadishullin Ballkanik dhe në Evropë nuk vepron. Ai është i sigurt në bazë të parametrave dhe në bazë të ekzaminimeve që pjesës diagnostifike që unë kam përfunduar vet. Kurse në pjesën e Gadishullit, në pjesën e Amerikës, gjithë në Amerikën Latine, operon një aplikacion për afërsisht i njëjtë me aplikacionin tim, por i cili nuk i ka këto specifika dhe nuk i ka gjitha veprimet që mund t'i kryej aplikacioni im, që unë mendoj që kjo aplikacion mund t'i ndihmoj jo vetëm... Kush mund t'ket qasje, për shembull, tek dhonat e një pacienti? Tek dhonat e një pacienti me anë të një special ID, një ID e speciale, do mund të kenë qasje vetëm doktori, mjeku personal, do më thonë mjeku i familjar, gjithashtu edhe në qovë se shkone klinika tjera, është e mundshme që vetë pacientit ta jak ty, do më thonë lejen që ti të mund të manovrosh dhe të shikash. Do thash për shkak të mbrojtjes e privatsisë. Në mjekësi është shumë rëndësishme mbrojtja e privatësia përsa i përket pacientit. Aplikacioni tillë është i gatshëm dhe do të blihet dikun apo vetë? Aplikacioni nuk është i gatshëm, gjithë punën jam duke startuar unë prej zeros, ku si një djalë i ri e kam pot nevojshme, sidomos për pjesën e Kosovës, duke e ditë që pjesa e mbas luftës, shumica e prindërve tanë dhe studentave dhe familjarëve nuk mundem u qasë dhe me marr informacione. Unë jam vetë student i mjekësisë dhe shoh sa kemi probleme të qasemi në informacione të pacientave, domethënë që të kryejmë një studim apo të bëj kryet diagnoza e qartë një pacientit. Për atë arsye ne komendu që ky aplikacion është ideal, sidomos për vendet ballkanike. Faleminderit. Diana, faleminderit. Më duk pak goxha ambicioze ky prezantimi fillestar, që the jo veç me përmirësu jetën e kosovarëve, po krejt njerëzimit. Megjithatë, super ambicioze.
uroj që të arrish të realizosh këtë synim të ndim. Pyetja ime është kjo. A do të ketë ndonjë interface që mundëson lidhje në aplikacionet me pajisje tjera, për shembull me Apple Watch ose orat inteligjente, ashtu që në raste emergjente, të emergjencave mjekësore, kur pacienti ka të pamundën që ta kontaktoj mjekun, vetë pajisja ose aplikacionet i dërgoj sinjale doktorit, edhe ai të jetë në gjendje pastaj të merret me pacientin në fjalë. Atër aplikacioni vepron në këtë formë. Me pajisjet Android dhe MyOS, ne nuk do ta kemi problem as pak të veproj me to. Do me thonë qofte kemi të bëjmë me Samsung Watch apo me Apple Watch, nuk do t'jetë as një problem përsa i përket manovrimit të pajisjes, sepse aplikacioni një që do të bëhet për smartphone-in tuaj, do të bëhet edhe për Apple Watch-in. Mu po më pëlqen shumë si ide, edhe po e kuptoj, po thëmë 85% funksionin e aplikacionit, po e kuptoj këtë procesin e caktimit terminit edhe të konsultave. Mirë, po kjo puna, kur kina i emergjensë, nuk e di që shkish me funksionu, me që me siguri që doktorat nuk janë në pritje të sinjalizimit të pacientave prej aplikacioneve me nejt edhe me i prit kur ka dikush një emergjensë. Që shkryhëm pagesat, për shambull, ona duna me qenë si klient ku bëj pages vjetore në aplikacion edhe mande i kom qasje që ofë në historinë time shëndetësore apo të familjarve, apo qysh funksionon që kjo, teknikisht? Në rregull. Atër për pjesën e doktorit, ne do kemi gjithashtu edhe pjesë të klienteles tonë, cile do të kenë qasje 24/7 përsa i përket doktorit. Gjithmonë do të kenë asistencë, për shkak se kompania që unë mendoj që do të veprojnë në Kosovë, rënje do t'i ketë në Kosovë, do të ketë punojnë cile do të veprojnë me orare me 3 shifte, që ata do të punojnë 24/7 të pranojnë thirrjen ndaj klienteles dhe pacientit që mundet me konë në rrezik për jetën e tij. Pjesa e cila unë mendohet që aplikacioni do t'jetë pa pagesë është pjesa e terminëve, për shkak se unë kam që unë si një iri, kam shumë dëshirë që gjithë kosovarët të kenë një qasje më spari me këtë aplikacion, ku caktimi i terminëve më në spitaleve tjera do të jetë free, do të jetë domethënë e papagesë. Kurse qasja video call me doktorin dhe pjesët e tjera do të kenë një pagesë mujore, por gjithashtu nëse paguhet vjetore do të keni një zbritje. E qysh kish me qenë, do shta mënyra më e mirë e promovimit të këti aplikacioni, më thonë format stimuluese për instalimin e aplikacionit për krejt njerëzit që dojnë me pas. Atër pas disa bisedime me disa qendra poliklinike në Kosovë, gjithashtu edhe jashtë vendit, në bisedime... Kuj e majtë bisedime të Bruxella, kuj e majtë? Në pjesën e gatishullit balkanik, ne kemi posë është arsyshme që këtë aplikacion më njerë do më thënë të bëhet aktiv. Duke konsideruar se dhe duke formuluar pyetësorë të ndryshme dhe duke marrë statistikat të ndryshme, ne kemi shikuar se sot do të ketë do më thënë qasje kjo aplikacion. Në momentin që anullohet termini për një periudhë 5 minutëshe, në cila do të veproj aplikacioni, më njerë do të lirohet ajo datë në atë moment. Në qovë se është saktuar termini, pelojmë shembul me datë 26 në ora 4 dhe ti e ke anullu për shkak se ki një them ose diçka të rëndësishme dhe nuk mund të jesh prezent, atër me anullimin e ati termini, më njerë lirohet për... Nëse anullohet prej anës doktorit? Po mendoj. Prej anës doktorit nuk ka mundësi që të anullohet. Nuk ekziston forma, gjithmonë do të jetë doktori përgjegjës i cili do të përgjigjet domethënë për terminin e humbur. Nëse termini juaj është humbur për shkak të doktorit, atëherë doktori duhet t'ia përgjigjë kompanisë. A ka pasur mundësi me u pa edhe komentet e pacientëve ose komentet që bën rreth spitaleve, doktorave? Feedbacku gjithashtu do të jetë i qasshëm për shkak se numërohet se ky aplikacion do të ketë çase për spitaleve të ndryshme, ku duke filluar prej aplikacionit ju mund të çasni në klinika të ndryshme. Në klinikën që ju çasni ai do të ketë një review, një cilësi mon të yjeve, ku ju do të shikoni se sa shumë është pëlqyer nga përduesit e përdoruesit e aplikacionit tonë. Faleminderit. A ka pyetje alo? Faleminderit. Unë më mendoj që ka me pas pyetje, po kam përshtypjen që kalon. Të paktën për mu kalon. Faleminderit. Edhe për mu dhe në kalon. Faleminderit. Arjoni më duke dhe patë edhe një pyetje, vëjsh. I patë edhe një 3-4, po... Okej, interesant ideja. Dhe kalon këtë fazë edhe shojnë pasaj. Faleminderit. Njëjtë edhe për mu kalon në këtë fazë, me qenë se kam shumë pytje, jëm pak skeptike, mirë po për këtë fazë kalon edhe për mu. Falimderit shumë. Falimderit, Jan. Suksese. Miru pofshim. Miru pofshim. Nuk është se po ata vështirësi, përshka këse isha shumë i pregaditur dhe juria të në kohëm provokaj keme pytje për përseri nuk mu i keme më zonë gështë. Është shumë vlerësimi drejtë, e vlerësoj edhe vlerësimin e tyre për shkak se ka qenë ferë dhe nuk mundu më aku. Në aplikacioni tilë për mjekësi që thjesht me au bo pacientve aksesin më të lehtë edhe më të mundshëm,
për me pas komunikim direkt me mjekun, mu po m'pëlqen në fakt si ide, edhe pse meta unë edhe për shumë pyetje të tjera, të thash nështë anë 85% të aplikacionit e kuptova, po mënoj që ja vlen herën tjetër me i marrë dhe përgjigjet në tjera, të letë me të mund pak. Kur ai që do të kemi këtë mëtësi, dhe më thonë edhe ajo që ka Dioni, Boni, po ashtu është që premtoj gogja shumë, dhe më thonë dha kogja fjallë, në aja dhe bashkë kisha dashtë me pa, nëse ka me i integru këto premtimet sot me në prezentimet e radhës, me që veç i kaloi këtë fazë. Aja që kam pëlqej mu duke shumë orator, edhe bindës, por nuk po besoj bashkë që askundë në botë ose në Evropë më sket një aplikacion të tillë që është përdorur. Por gjithsesi, Kosovës jam i sigurt që i mungon dhe i duhet një aplikacion i tillë. Unë besoj që ka aplikacione, po ndoshta veç e veç se cili spital. Po ky do i kemë funksionuar shumë. Po, si rrjet, domethënë, po. Dhe është jashtëzakonisht mendoj e domosdoshme. Jo, çka pengoj realisht është nëse moj shoq. Po, po. Domethënë çka pengoj realisht është që një aplikacion i tillë zhvillohet për me ofru një shërbim edhe një përfitim pacientëve. Domethënë krejt bara dhe pagesës edhe e abonimit vjetor dhe gjithë çka bindet të pacientët. Në fakt janë spitalet janë ato që gjenerojnë hyra më të mëdha. Edhe për terminin tha do të jetë pa pagesë për pacientëve, po pse mos më pagu spitalet, meqense ato do të përfitojnë pastaj pagesën për atë kontroll. Përse ata kemi edhe shumë pytje tjera. Po, se di, mu ma dha një përshtypje pak që veç e kishë përgadit materialin edhe uard me rëthimin e ti, është gjeruar shumë, por që po elëm në fazën e ashme me ju përgjith të gjitha atyre pytjeve që mund t'i kemi për këtë aplikacion.